Përshëndetje. Afatet dhe objektivat tepër ambiciozë zakonisht gjenerojnë shumë tension në punë, por kjo nuk është e vetmi arsye pse stresohemi në mjedisin e punës. Ndonjëherë problemi vjen nga marrëdhëniet ndërpersonale, nga ata njerëz që sillen si vampir emocional. Në thelb, vampirët emocional janë njerëz që janë psikologjikisht të papjekur, por janë ekspert në thithjen e energjisë të tjerëve përmes manipulimit emocional. Ata janë përgjithsisht të paaftë për të qenë empatik, dhe ata që i rrethojnë kanë kontroll të dobët mbi emocionet e tyre dhe kanë të vështirë të zbatojnë rregullat bazë të mirësjelljes sociale. Këta lloj njerëzish shkaktojnë probleme në grupet në të cilat futen dhe kanë një tendencë të fortë për të pushtuar hapësirën personale të tjerëve. Për më tepër, vampirët emocional e kanë të vështirë të kuptojnë fjalën jo. Kështu që përpjekjet për t'i larguar ata nga qëllimet e tyre shpesh bien në vesh të shurtër. Siç mund ta imagjinoni, të përballesh me këta lloj njerëzish është një gjë shumë komplekse. Kjo është arsyeja pse ne zakonisht përfundojmë të zemëruar, të shqetësuar, të dërmuar dhe të irrituar vetëm nga prania e tyre. Megjithatë, duke qenë se ndoshta nuk mund të ndryshoni punë, pra vendin e punës, është më mirë të mësoni të merreni me këta njerëz duke rezervuar forcën tuaj. Si mund ta bëjmë atë? Do t'ju tregoj 5 strategji për të marrë me vampirët emocional. E para, mësoni të dalloni shenjat paralajmëruese. Nëse keni përballë një koleg që nuk është shumë i besueshëm dhe keni një ndjenjë të brendshme se diçka nuk është plotësisht në rregull, dëgjoni zërin tuaj të brendshëm dhe jeni të vetëdijshëm ndaj shenjës më të vogël. Vampirët emocional përfitojnë nga fakti që ne e rrajm veten se kemi hezituar kur personi tjetër nuk ka bërë ende asgjë. Natyrisht nuk bëhet fjalë për të klasifikuar atë si një të padëshiruar, por është e rëndësishme që të qëndroni të vëmendshëm. E dini çfarë thotë shpreha popullore? Lufta e paralajmëruar nuk vret asnjë ushtar. E dyta, vendosni kufi, vendosni caqe. Vampirët emocional janë mjeshtër të vërtet në shmangin e kufive të tjerëve, veçanërisht kur janë pak konfuz. Prandaj, shmangni të qenit shumë mirë dhe empatik për ta, pra të mos u vi keq për ta, veçanërisht kur nuk jeni dakord me pikpamjet e tyre. Siguroni që refuzimi juaj të jetë mjaft i fortë dhe i qartë, për ndryshe ata do të ignorojnë plotësisht mendimin dhe nevoja tuaja. E treta, mos ndani informacione personale. Me vampirët emocional, çdo informacion personal që ndani mund t'ju kthehet kundër jush. Mos harroni se një nga karakteristikat e tyre kryesore është se ata janë manipulues, ekspert, dhe nëse kanë informacion të vlefshëm, nuk do të hezitojnë ta përdorin kundër jush për të përfituar ose për të nisur shantazhe emocionale. E katërta, vendosni kufi i komunikimi. Në komunikimin ekstraverbal, distanca që na ndan nga personi tjetër, si dhe qëndrimi ynë, shpreh shumë për ne. Të qenit shumë afër mund të tregoj intimitet dhe besim, por nëse qëndrojmë pak larg, do të thotë se në atë moment të sakt, ne vendosim një kufi marrëdhënies. Po kështu,
duhet të mbajmë një qëndrim të relaksuar që të regon se ndihemi të sigurt në vetvete, në mënyrë që të përcjellim mesazhin se nuk mund të manipulohem. E pesta, nëse nuk mund ta përballoni situatën, gjeni një rrugdalje. Nuk ka gjasa që personi që sillet si një vampir emocional të ndryshoj dhe pat pritmas të filloj të jetë dikush përgjegjës dhe i shqetësuar për mirëqenien e të tjerëve. Në fakt, me shumë mundësi do të ndodh e kundërta, sepse do të zëmërohet kur të kuptoj se nuk mund t'ju manipuloj. Kur vini re, se nuk mund t'a duroni më, largohuni nga ai vend. Kjo do të thotë, nëse jeni në zyrë, dilni dhe bëni një shëtitje, ose shkoni diku, ose drejtoni në një departament tjetër. Nëse nuk mund të largohen nga vendi juaj punës, dëgjoni pak muzikë. Kjo do të ndihmoj të çlironi tensioni. Së fundi, mbani mend se vetëm ajo që i japim fuqi ndikon tek ne. Pra, kujdes. Miq, këtë do të thosha në këtë video. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju po të doni mund të bëni komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë e therr pas herë në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofshi.